Edhepse Ministria e Transportit dhe Infrastrukturës ka një plan për të luftuar informalitetin në shërbimin taksi, ky fenomen vazhdon ende. Ky fakt është pranuar dhe nga vetë Ministri Haxhinasto, gjatë një takimi me drejtuesit e taksive. Shqetësimet paraqiten që formaliteti vazhdon. Kjo është një detyrë që qëndron për para nesh për të realizuar akoma. Tashmë edhe drejtori i përgjithshëm i drejtorisë përgjithshme të shërbimeve transportit e ka shënuar këtë fakt. Gjithashtu, ministri u ndal edhe tek ankesat e qytetarëve në drejtim të shërbimit të kolaudimit të makinave në Tiranë. Kompania i ka hapësirat për të përmirësuar shumë më tepër punën e saj. Dhe këtë thirrje ja kemi ribërë kompanisë, besoj që duhet të reflektojnë, besoj që duhet të ndryshojnë performancën, jo vetëm për të luftuar korrupsionin, por edhe për përmirësimin në mënyrë të ndjeshme të cilësisë të shërbimit që ofrojnë. Sepse ka shumë ankesa nga ana e qytetarëve. Më pas, Ministri i Transporteve ka garantuar qytetarët se tarifa për mirëmbajtjen e rrugës së kombit do të jetë 95 euro.